Liderë shtetëror e qytetarë të shumë kanë bërë homazhe te kompleksi memorial Adem Jashari në Prekas në ditën e dytë të epopesë së UÇK-s. Ata kanë shprehur mirënjohje të thellë dhe përkujtim të përjetshëm për kryekomandantin Adem Jashari dhe gjithë familjen heroike Jashari. Presidenti i Kosovës Vjos Osmani, pas homazheve në një adresë për media, tha se Jasharët personifikojnë sakrificën më të lartë njerëzore që ka njohur historia e Kosovës. Osmani tutje u shpreh se epopeja e UÇK-s është epopeja e krenarisë së popullit të Kosovës dhe që simbolizon lirinë. Ja Jashari do të mbesin për jetë udhërrëfyes për brezat e tanishëm, por edhe për brezat që do të vinë pas nesh, si që shihni jo vetëm tani përgjat epopes, por në periudat e ndryshme të vitit, kemi fëmijë nga shkolla anëkënd Kosovës që vinë këtu jo vetëm për të mësuar për historinë e Kosovës, por mbi të gjitha për të frymzuar me shembullin e familjes Jashari, me trimrinë dhe guximin e tyre. Kryetari i Kuvendit Glau Kënjufca tha se sakrifica e jashareve dhe lufta e UÇK-s përbëjnë dëngjarjet më të rëndësishme për vetdijen tonë kombëtare. Nuk është rastësishme pra që të gjithë qytetarët shqiptar, kudo që jetojnë, nga të gjitha anët e botës, vinë dhe përkulen para varreve të Bacit Shaban, Ademit e Hamzës dhe të gjithë familjarëve të cilët u flijuan për lirinë e fëmijëve tonë. Kënjufca u shpreh se për sa kohë të ketë popull shqiptar, për sa kohë të ekzistojë kombi, Prekazi gjithmonë do të jetë një vend ku jo vetëm përkulemi, por edhe gjen frymëzim vazhdimisht e patriotizëm se si mbrohet vendi e si të ushqehet liria. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se Prekazi heroik e historik kujton çmimin dhe rrenjët e lirisë që gëzojmë. Të gjithë dhe secili duhet të vinë në këtë vend që të mos harrojmë dhe që të mos devijojmë. Që të mos e harrojmë të kaluarën dhe që të mos devijojmë drejt së ardhmes. Me përkulje respekti dhe me ndjenjë admirimi, gjithnjë dhe përgjithmonë u jemi falëndërues dhe mirënjohës Jashareve. Lavdi i kryekomandantit Adem Jashari, familjes Jashari, ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe të gjithë dëshmorëve e martirëve të kombit. Në të gjitha shkollat e Kosovës, ora e parë mësimit ju kushtua epopesë së UÇK-s. Në ditën e rezistencës së familjes Jashari më 4 dhe 5 mars të vitit 1998, Serbia e koncentroi në Prekaz sulmin e gjerë që kishte ndërmarrë për të zhdukur ushtrinë shërimtare të Kosovës, duke zbatuar një rrethim të hekurt. Gjatë këtij sulmi të shtetit serb, u vranë gjithsej 55 njerëz në Prekaz, mes të cilëve edhe komandanti legjendar i UÇK-s Adem Jashari dhe 21 anëtar tjerë të familjes së tij.